Yeah. Es qana parnerëm i pëndridu, jetë e sërtit kesim na dana kof këtridu. Jes gërem to herës lësi jetës kërkënidu. Markaritu, kiq pare ka kanës të koj zhëpidu. Minë zvësh me këqis tipu, u që jes tipi. Esa Burakovë vërtev qka ti bes tipi. Gën nam piti, gërë të gjo vërvo qfuk që giti. Jes mu këshu shekje të vic, qëllem cviti. Tenve më dinamiki, dva i dit ze vovdziki. Hasë cënu me piki, bitim pak mu biki. Nangin në këtikin, që iskara, iski iskaram. Lësi jir karan, jes gjitem du hapu mes. Zhëpit të du pagu mes, shtapu mes. Kajlere tane es, khalle shatu mes, hartu mes. Gjishir nere vërtev mi të harpu mes. A rikva cako mes, korac ne ta galu mes. Jeti vërës as du mes, u du qes has kanu met. Dem kët krishe im hastat këmora na manunet. Suta me ltaru mët, im qat darnu met. Arat shtanu mhet, da vaqanu mhet o pohu maru mët. Es to herës vëm cu zen kes këtanin këpirin. Këtanin këpirin, këtanin këpirin. Es to herës vëm cu zen kes këtanin këpirin. Këtanin këpirin, këtanin këpirin. Es to herës vëm cu zen kes këtanin këpirin. Këtanin këpirin, këtanin këpirin. Es to herës vëm cu zen kes këtanin këpirin.